Lëvizja e mjeteve motorike të ujit pa kontrol dhe mungesa e vrojtuesve në plazhet shqiptare vijon të mbetet një problem pas zgjidhje. Këto ndikojnë në sigurinë e turistëve, zgjedhin të pushojnë në vendin ton, ndërsa sipas tur operatorit Aneo Hila, kjo ndodh për shkak të vetë bizneseve në zonat bregdetare. Na ka detyruar që ta pranojmë dhe produktivitetin 70% na punojnë të huaj. Por në binë mirë që janë më të rregullt në punë, përsa i përket orarit, përsa i përket paraqitjes, përsa i përket mënyrës se si ata veprojnë në përstrukturat tona. Në vitin e kaluar kemi pasur nga Nepali, ka pasur probleme me ta, e kanë përdorë Shqipërinë si një vend tranzit, por këtë vit jemi lidhur me Mjanmarin apo me Filipinës, janë më të kulturuar përsa i përket zbatimit të rregullave të punës dhe paraqitjes së tyre. Operatori turistik Vasil Bedinaj në një komunikim për MCN, tha se shqetësim mbeten punonjësit që rekrutohen nga vendet e treta. Sipas tij, në shumë raste, ata e përdorin Shqipërinë si vend tranzit, ndërsa janë rreth 70% produktiv në vendin e punës. Problem kronik kemi pjesën e mjeteve motorike që shkojnë vende pa vend, herë me fajt operatorëve, po në shumicën e rasteve me fajt personave që i marrin qira në konstatimin tonë. Ana administrative, kjo mund të rregullohet duke vendosur dy rregulla. Njërë, certifikimi të vendosen rregullat e loja se si të operojnë, që janë vendosur tashmë, duhet të jetë me zbullave, duhet të pa një shpejtësi të ulët dhe një distancë disa qindra metra nga bregu i detit. Tu tolerohet që to loje të mos jenë në vendin e vetë, të mos bëjnë detyrën e vetë, ose se të jenë si që të parë dhe kolegu dhe me shumë të drejtë, sepse nga që nuk ka loje të kualifikuar. Sa i përket mungesës e qëndrave informuese për turistët, tur operatorët e pranojnë mungesën e tyre, ndërsa thonë se e kanë ngritur si shqetësim tek autoritetet vendore. Kujtojmë se në gusht të vitit 2022, në plazhin e Potamit në Himar, një vajzë 7-vjeçare u godit për vdekje nga një skaf me drejtues punonjësin e policisë Arjan Tase.